nuestro tiempo y en la rúa me toqui tre tur si te tiera ne café ne ne preferúa nugdom soin camariera ven por rúgat cu camezu ston diet cola y meza de cur ne janta furier do qash mera dal nga da po kur te jesh mërzitur shumë në raftë libra me kërgon atë i fshehur do t'jemo lëndo një fjala do një shkron mjafton që libri në pak të heq presto tu mi paste ti si di cor me mando cesa si ne pleri pasnia che e mondo presto tu mi paste tu mi ne ta considerojm liçenin e Fierzes si pik në cilën mund të krijojmë të ardhurë, mund të gjenerojmë mirëqenie, mund të gjenerojmë bashkim kulturash dhe unitet.